Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezantuar kandidatin për kryetar të Bashkisë së Lezhës, Fran Frokajn. Lideri i opozitës ka theksuar ashtu si në Lezhë dhe në të gjithë Shqipërinë ka një padurim të madh për t'i dhënë mësimin e merituar më 21 qershor dyshes Rama Meta për keq qeverisjen e tyre. Në 20 muaj qeverisje, tha Basha, kanë rritur taksat, çmimin e energjisë, çmimin e karburantit, kanë hequr me mira njerëz nga puna pa të drejtë, ndërsa 10 mijëra të tjerë i kanë hedhur në mes të katër rrugëve, duke u mbyllur bizneset, duke u bërë të pamundur ekzistencën, duke i shtyrë drejt dëshpërimit. Dyshja Rama Meta, vlezë dhe motra, premtoi parajsën, po na ktheu prapa. Na ktheu shumë prapa. E zhytin në mjerim Lezhën, e zhytin varfri Shqiprin. Sot, 95% e familjeve shqiptare duhet marrin borxh që të mbyllin muajin. Dramatike, tragjike, e papranueshme, është fatura qeverisjes tyre këtu në Lezhë, si kudo në Shqipëri. Ku familjarët, kryefamiliarët, jo vetëm numrojnë 100 darkat, për të vënë bukën e fëmijëve në tavolinë e përnatshme, por janë shtyrë edhe drejt akteve të vetflimit. I morën jetën Mark Brahimajt, sepse e larguan me të padrejt nga puna dhe nuk i dhanë një ditë përgjigje sepse e bën. I morën jetën Gjovalin Lazrit, sepse i quajnë një faturë të papërballueshme të energjisë elektrike. Babai i jetimëve të pamundur. Ndërkohë që deputetët e tyre, ministrat e tyre, klientela e tyre akumulojnë borxhet jashtëzakonshme të turistëve taksapaguesve, askush nuk i prek me dorë, përkundrazi, i promovojnë, i veshin me pushtet, i bëjnë edhe më të pasur me paratë e taksave të lezhianëve dhe të shqiptarëve që i kanë rritur si asnjëherë më parë. Basha theksoi se drama të mëdha kanë shkaktuar dhe po shkaktojnë për ditë dyshja Rama Meta me papërgjegjshmërinë dhe korrupsionin e tyre, duke e kthyer prapa Lezhën dhe Shqipërinë. Të vetmit që kanë përfituar nga qeverisja e tyre janë kriminalë që janë promovuar në nivelet më të larta të administratës, së bashku me personat parësim apo me diploma false që sot janë drejtor. 21 qershori do të jetë dita juaj. Dita jonë për të flakur tutje këtë poshtrim. Do të jetë dita juaj. Për të thënë jo kthimit prapa. Për të thënë jo politikës së taksave të larta, çmimeve të larta, papunësisë, arbitraritetit, arrogancës. Do të jetë dita juaj për të vendosur Bashkinë e Lezhës në duart e lezhianëve. Ata që rritën taksat. Ata që futën duart thellë në xhepat tuaj dhe të baballarëve dhe nënave tuaj arini e Lezhës. Çfarë bën me këto para? A kthyen shërbime tek qytetarët e Lezhës? A hapën vende të reja pune? A përmirësuan do pak cilësinë e jetës tuaj? A plotësuan premtimet e tyre për shëndetësi falas? Asnjë nga këto. Çfarë kanë bërë? Qendrën e Lezhës, që ju e mbani mend fare mirë, u investua vetëm 10 vite më parë, tashmë po e reinvestojnë me çmimin e kripur, me faturat e kripura abuzive dhe korruptive. Nuk hapin vende pune. Nuk japin asnjë perspektivë as për fermerët, as për rinin lezhiane. Por hapin vepra korrupsioni, fasada dhe palma korrupsioni. Kryetari i Partisë Demokratike ka ftuar lezhianët dhe shqiptarët i bashkohen ofertës së re të Partisë Demokratike për punë dhe dinjitet. Parat që sot janë përqendruar në duart e oligarkëve të kthehen në projekte zhvillimi për qytetarët, për bujqësinë, blegtorinë, turizmin, për peshkimin, për të gjitha setet që nuk u takojnë e nuk mund të takojnë kurrë oligarkëve, por janë do të jenë prona pasurie e mirëqenia e qytetarëve. Në këtë përbashkim të madh të paduruar sot, le të ftojmë këdo çdo lezhian dhe çdo lezhian, pavarësisht prej ngjyrave politike, që e don kryeqendrën e bashkisë ashpre për Lezhën dhe për lezhianët, që e don qeverisjen e Lezhës nga Lezha. Çdo kush që e din se hallet mundet duhet i zgjidh me atë që përfaqëson Lezhën dhe lezhianët këtu në Lezhë, pavarësisht prej bindjeve politike. Çdo kush që refuzon regjimin
në nështrimin dhe qeverisjen nga Gjiri Lalzit, letë bashkohet me ne me votë në 21 qeshorit, me Frank Prokaj, me Partin Demokratike, me opozitën. Ora po vjen, ora po vjen, është ora juaj, është vota juaj, është vendimi juaj, është gjykimi juaj të cilit ata i tremben për pallësitë dhe zullumet që kanë shkaktuar këto dy vite. Mos u gënjeni, mos u mashtroni, mos qëndroni pasiv, të marim këdo që donë të bashkohet në këtë kaos të madhe popullore për punë dhe dignitet. E së bashku t'i japim dëshkimin e merituar këtë qeverisjes Rama Meta.